Vllaznia e përfemre ishte e pafuqishme përballë një emri të madh të futbollit evropian si Juventusi, duke u mundur në shtëpi 0-2. Në ndeshjen e luajtur në Loro Boriçi në kuadër të turit të katërt kualifikues të Ligës së Kampioneve të Femrave, shkodranet e nisën ndeshjen me pak frikë, që në minutën e 12 pësuan golin e parë. Në të 44-të sërish lojtarët juventine dyfishuan rezultatin. Në pjesën e dytë Vllaznia tentoi disa herë të ngushtonte rezultatin e madje ishte pranë shënimit të golit, por pa sukses. Vajzat shkodrane u mundën me rezultatin 0-2. Na kena ditë vështirësinë e kësaj ndeshje. Kena ditë kundërshtarin shumë fort që kena përballë. Gjithsesi, në kimit të dozuar. U mundum me bua lojën tonë, psum dy gola, nosha të evitushem, sidomos i goli i dytë ishte edhe faul, por ata e dinë më mirë arbitrimi. Gjithsesi, u mundum me pjesën e dytë të riparojmë diçka dhe besoj se ja dolën pjesën e dytë. Megjithëse që thash, kundërshtarja shumë i fortë. Absolutamente per noi sono nuove esperienze. Absolutisht për ne janë eksperienca të reja, duke luajtur me një skuadër të organizuar mirë në fushë dhe të vështirë. Kthimi 2-0 në Torino është shumë i rëndësishëm. Deshet duke janë kurrë të lehta, ka dyshime, gjëra që nuk parashikohen. Vllaznia bëri 2-3 aksione të rëndësishme, por e kontrolluan pa të shanse. Shkuam kështu dhe në të tilla ndeshje të Champions nuk i dihet kurrë. Sigurisht kemi avantazhin e rezultatit, por duhet jemi të kujdesshëm. Një gol i shpejtë i Vllaznis mund të ndryshojë gjithçka, por jemi në shtëpi dhe varet nga ne. Takimi i kthimit do të luhet në 9 shtator në Torino, ku shanset për kualifikim të Vllaznis janë minimale.